Unat veriore. Kush zem nuk po e quan, por thot se bashkimi evropian duhet t'i heqë masat ndaj Kosovës, në mënyrë që t'i hapet rruga procesit zgjedhor në 4 komunat veriore. Kryeministri Albin Kurti thekson se rendi logjik i gjërave e kërkon këtë, sepse edhe ai është interesuar që sa më shpejt të ketë zgjedhje të reja në Mitrovicë të Veriut, Zveçan, Zubin Potok e Leposavec. Madje ai theksoi se po punojnë që ndërprerja e mandateve të kryetarëve të komunave të ketë mbështetje ligjore dhe procedurale. Këto masat që janë marrë ndaj neve, e të cilat janë quajtur të përkohshme dhe të kthyeshme, pra rever civile, natyrisht që presim që ato të hiqen sa më parë dhe është e logjikshme që kjo do të ndodhë paraprakisht. Pra nuk bëhet fjalë për kushtëzime, por bëhet fjalë për rendin logjik të gjërave. Tutje shefi i qeverisë tha se nuk i ka takuar të gjithë kryetarët e komunave veriore, pasi sipas tij nuk është e këndshme t'i kërkoj atyre të mos dalin në punë kur rroga u ec. Nuk e di sa është i këndshëm takimi me mua, sepse kur takohen njerëzit me mua, unë ju them shkonin punë, jo mos shkonin punë. Pra takimi me mua nuk është problemi, a ka takim, a s'ka takim. Problemi është që unë them shkon punë, se po të ec rroga. Kur të jesë rogat me shumë bunë. Ndërsa si pas ministrit të administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi, zgjedhjet mund të bëhen me kërkesë të qytetarve për mes peticionit. Kjo mund bëhet edhe për mes kërkesës e qytetarve për mes një peticionit, ku në të duhet marim pjesë se paku 20% e trupës votuese në atë komunë, dhe pas taj kjo i dërgohet të Komisioni Qendror Zgjedhor për verifikim, dhe pas taj Komisioni Qendror Zgjedhor mund ta organizoj edhe referendumin. Pas mbledhjes e qeveris në një konferencë, Kurti shpreu pakënaqësi edhe ndaj prokurorisë për lirimin e të dyshuarve për sulmet në veri. Unë nuk e kam parasysh holësit e lëndëve të veçanta dhe as detajet se qysh është marrë vendimi i tillë. Natyrisht ju e dini që në përgjithësi me prokurorin unë nuk jam i kënaqur. Besoj që kanë treguar një lloj pasiviteti konstant. Bashkimi Evropian kishte vendosur masa të përkohshme për Kosovën, pasi nuk ishte zbatuar kërkesat për shtensionim të situatës në veri të vendit. Kërkesat e tyre ishin zgjedhje të reja si dhe heqja policisë nga objektet e komunave. Mirë po ndryshe nga kryeministri Kurti, po mendon shefi i